Ditët e fundit, numri i të prekurve nga gripi është rritur ndjeshëm, por ajo që është shqetësuese sipas mjekëve është se këta pacient vuajn nga komplikacionet e rënda. Në sanatoriumin e Tiranës, dy persona kanë humbur jetën, ndërsa mësohet se reparti i reanimacionit është i mbushur plot me të sëmur. Viktima që ka humbur jetën një natë më parë ka qenë i prekur nga gripi dhe më pas i është shtuar komplikacioni i pneumonisë akute. Mjekët konfirmojnë se sallat e reanimacionit janë të mbushura me pacientë, të cilët janë të prekur rënd nga gripi. Simptomat paraprake të gripit janë temperatura e lartë, koll me sekrecione, dhimbje koke dhe kyçesh. Nëse nuk trajtohet, mund të kalojnë edhe në komplikacione si pneumonia, sidomos tek qytetarët që kanë probleme kronike. Mjekët bëjnë thirrje se në rast se qytetarët kanë këto simptoma, duhet të marrin kurë, qoftë për temperaturën, qoftë për kollën. Nëse për 2-3 ditë gjendja nuk përmirësohet, duhet të bëni një kontroll.